transmisionit. Mirpo, është filluar puna edhe në përgatitjen e pakostenderuese për ndërtimin e baterive tani më. Përgjatë kësaj kohe, institucionet e Kosovës kanë pasur obligime të ndryshme, të cilat janë para kushte për hyrje në fuqi apo për fazat e mëtejme të programit. Edhe këto jam shumë e lumtur të raportoj që kanë shkuar sipas planeve dhe është bërë progres në të gjitha ose janë përmbushur ato që kanë qenë për hyrje në fuqi ose do të bëhen brenda periudhës parapar. Miratimi i udhëzimit administrativ të Ministrisë së Ekonomisë me numër 01/2023 për shfrytëzimin dhe mbështetjen e prodhimit të energjisë nga burime të ripërtrishme, që është miratuar më 2 maj të vitit 2023, e përmbush pjesërisht parakushtin për zbatimin e kornizës institucionale për integrim të BRE-ve, ndërsa ky kusht do të konsiderohet plotësisht i përmbushur me rastin e miratimit të ligjit për burime të ripërtrishme të energjisë, i cili tani më është i gatshëm për të vendosur në rend të ditës në seancën plenare të rregullt të ardhshme të kuvendit dhe shpresoj që aty edhe do të votohet. Pastaj, programi për mbrojtjen e konsumatorëve të cënueshëm të energjisë elektrike nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve më 5 shtator 2023 shënon përmbushjen e parakushtit për zbutjen e varfrisë energjetike për komunitetet e varfra dhe të marginalizuara. Është nënshkruar marrëveshja me entitetin zbatues me Kostin, e cila ndër të tjera përcakton që Kosti merr përgjegjësinë për përgatitjen gjatë projektimit dhe mbikëqyrjen gjatë fazës së ndërtimit, komisionimit dhe energjizimit të projektit të sistemit të baterive. Gjithashtu kemi përfshirë një nen të derogimit në draft ligjin për energjinë elektrike që e lejon prononcimin e baterive nga Kost duke qenë në harmoni me direktivat e BE-s me 23/2024. Ky është një projekt ligji i cili aktualisht është në konsultime publike dhe presim që të miratohet gjatë këtij viti. Në vazhdim e të gjitha këtyre punëve që janë kryer ndërkohë, sot në mbledhje të qeverisë sapo miratuam themelimin e ndërmarrjes së re publike qendrore, e cila do të quhet Korporata e Ruajtjes së Energjisë apo në anglisht Energy Storage Corporation S-Corp. Kjo ndërmarrje do të ketë në pronësi dhe do të menaxhojë kapacitete prej 125 megawattëve të sistemit të ruajtjes së energjisë me bateri, të cilat po ndërtojmë përmes programit kompakt mes Republikës së Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të përfaqësuar nga Korporata e Sfidave të Mijëvjeçarit MCC në vlerë 36 milion dollarësh në total. Ndërmarrja e Republike, Korporata e Ruajtjes së Energjisë ose KRE, do të funksionojë si shoqëri aksionare me aksionar të vetëm Republikën e Kosovës dhe përgjatë 5 viteve të fazës së zhvillimit dhe të ndërtimit të baterive do të financohet nga programi Compact. Si hapi parë, shpejt do të filloj rekrutimi i bordit drejtues të ndërmarrjes, të cilët më pas do të vazhdojnë me regjistrimin në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve të Kosovës dhe me rekrutimin e stafit kyç të ndërmarrjes. Që nga fillimi i operimit me baterive që pritet të jetë nga viti 2028, ndërmarrja do të jetë financiarisht e vetëqëndrueshme dhe pritet të ketë fitim vjetor prej rreth 10 milion euro. Shërbimet që do të ofrohen nga ndërmarrja janë të shumëfishta, duke filluar nga arbitrazhi i energjisë, që do të thotë ruajtje të prisave të energjisë gjatë kohës kur kemi teprica, që aktualisht për ne është kryesisht gjatë natës kur kemi teprica nga KEK dhe përdorimi i tyre pastaj në orët e ngarkesa është më e lartë, që është zakonisht gjatë orëve të ditës ose të mbrëmjes, dhe kjo paraqet një optimizim shumë të dobishëm të kostove. Pastaj balancimi i sistemit energjetik, ndërtimi dhe operimi i sistemit ruajtjes së energjisë, tregtimi i energjisë ruajtur në rajon, modelimi përmes teknologjisë informative dhe simulimi i sistemit dhe shërbimet të tjera të rjetit. Shërbimet të cilat do t'i ofroj ndërmarrja e re janë të nevojshme për në një sistem të energjisë të balancuar, mirë e që ofron shërbim të pandërprerë të energjisë elektrike për qytetarët e bizneset e vendit, dhe gjithashtu këto shërbime janë të rëndësishme për të plotësuar edhe kushtet që i kemi nga asociacioni i operatorëve të transmisionit të Evropës ENTSO-I, mirë po edhe për të integruar burimet ripërtrishme të energjisë të cilat do t'i ndërtojmë përgjatë viteve në vijim.
Ju faleminderit. Zonës ministre. Faleminderit ministre. Të nderuar gazetar, shfrytëzoj rastin që t'ju falenderoj për një mbulim korrekt të procesit të antarësimit në Këshillin e Evropës, dhe veçanërisht për mirëkuptimin tuaj ku në periudha të ndjeshme të këtij procesi mund të mos kemi qenë aq të qasshëm, por kjo sigurisht ka qenë gjithmonë në shërbim të një antarësimi sa më shpejt të më të suksesshëm. Sot përveç se si zëvendës ministër, jam këtu edhe si udhëhec i grupit ndërinstitucional për antarësimin e Republikës Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe në këtë cilësi mund të them se sot Republika Kosovës ka adresuar dhe përmbushur të gjitha rekomandimet kryesore, standardet, kushtet e shqetësimet e shënuara në raportin e juristëve eminent në memon e dhjetorit të raportuesës Bakojani, në draft raportin e parë fillestar të saj në Komitetin për Çështje Politike dhe Demokraci, dhe në shqetësimet e ngritura nga të tri raportuese gjatë vizitave faktmblese dhe takimeve që kemi pasur me to që nga tetori. Në periudhën e fundit të procesit, procesi është fokusuar përgjithsisht nga ana e raportuesve të Këshillit të Evropës në tri kushte kryesore para antarësimit, për të cilat jemi angazhuar për brenda dhe kemi lobuar jashtë, e që nga janari e tutje ka mbetur vetëm një kusht, i vetëm, që në sy të juristëve eminent, të raportueseve Bakojani, Azade dhe Rolfo Fresco dhe të tri grupeve kryesore politike në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, është pasi kusht i panegociueshëm. Ky kusht është zbatimi vendimit të gjykatës kushtetuese për çështjen që lidhet me manastirin e Deçanit. Ashtu si qëndron konstatimi se ky është një vendim i çuditshëm e i padrejt, një qëndron edhe fakti që qeveria nuk ka mjete legale juridike për të anulluar këtë vendim. Prandaj e morëm këtë vendim jo të pëlqyeshëm, por të rëndësishëm e shtetë formues, për të avansuar një proces shumë të rëndësishëm për të ardhmën e vendit dhe subjektivitetin e saj si vend të barabart me të gjitha shtetet e tjera evropiane. Kryeministri Kurti për gjatë diskutimeve të gjata që i ka pasur si në qeveri, po ashtu edhe në kryesinë e lëvizjeve të vendosje, për këtë vendim nuk ka pasur konsensus as në kabinetin qeveritar, po gjithashtu as në kryesinë e lëvizjeve të vendosje. Hapat e radhës që mbetën drejt antarësimit fillojnë me 22 mars, kur presim që të mbahet mbledhja e zakonshme e Komitetit për Çështje Politike dhe Demokraci, ku duhet të paraqitet raporti dhe opinioni i raportuesës Bakojani dhe të aprovohet fillimisht aty. Pastaj nga komiteti ky raport kalon tek Asamblea Parlamentare, ku në javën e 15 prillit do të trajtohet në sesionin e Asamblesë Parlamentare, me çras me votimin pozitiv dhe të suksesshëm aty me 2/3 të antarëve. Kemi një opinion final nga Asamblea Parlamentare për antarësimin e Republikës së Kosovës në Këshillin e Evropës, i cili i dërgohet Komitetit të Ministrav. Komiteti Ministrav takohet në javën e 13 majit të këti viti, me qëras me 2/3 e ministrave të punve të jashme që janë të përfatsuar aty, Kosovës, pas votimit të sukses shumë, do t'i dërgohet ftesa që të bëtë antare e plot e Këshillit të Evropës. Përveç se arritje e jashtëzakonshme diplomatike, kur kemi parasysh që historikisht antarësimin Këshillin e Evropës i ka para pri antarësimit integrimit në Bashkimin Evropian, momenti kur të antarësohemi në Këshillin e Evropës nënkupton një proces të rëndësishëm dhe një kapitull të ri për antarësimin e Republikës sonë edhe në organizata të tjera. Po përveç kësaj, kjo hap edhe shumë mundësi për qytetarët tanë. Po i përmendi vetëm disa nga të drejta të cilat fitohen e që sigurisht e drejta themelore dhe kryesore është mundësia qytetarëve tanë që ti adresohen Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, apo si që njihet përgjithsisht Gjykatës e Strasburgut, në rastet kur drejtësia nuk mund të gjindet për brenda sistemit tonë gjytësor. Pastaj, Kosova ka mundësin që të antarsohet në konventat të shumta, mekanizmat monitorues të së cilave do të ndikojnë drejt për drejt në përmisimin e jetës së qytetarëve. Një përfitim tjetër është bërja pjesë në procesin e Bolonjës dhe Konventës Kulturore Evropiane. Në mungesën e së cilës, pasi që nuk kemi aty, diplomat e studentëve të Republikës së Kosovës aktualisht nuk njihen në nivel ndërkombëtar. Pastaj, pas antarësimit dhe aderimit në konvent, kjo nuk do të jetë më realitet. Gjithashtu do të fuqizohet lufta kundër diskriminimit nëpërmjet aderimit në një numër konventash të rëndësishme, të cilat monitorojnë mbrojtjen dhe zbatimin e të drejtave të të gjithë qytetarëve pa dallim. Për fund dua të them se në raportin e tyre
Juristët eminent kanë vlerësuar që Kosova përmbush standardet e Këshillit të Evropës, madje në disa çështje Kosova i tejkalon edhe standardet ndërkombëtare. Për më tepër, ata kanë theksuar se çështjet të cilat mbeten për të adresuar më tutje nuk janë ekskluzive për Kosovën. Të njëjta çështje kanë edhe vendet të cilat tashmë janë antare në Këshillin e Evropës, që nënkupton që ato do të mund të adresohen pas antarësimit në organizatën të rëndësishme. Me këto përfundime të juristëve eminent dhe me përmbylljen e përmbushjes së kushteve, Republika e Kosovës duhet të bashkohet Këshillit të Evropës si antare e plot, në mënyrë që qytetarët e saj, e veçanërisht komunitetet pakicë e të cenuara, të mund të realizojnë e të mbrojnë të drejtat e tyre para institucioneve e mekanizmave të kësaj organizate të rëndësishme. Ju faleminderit. Florentina Thoqi prej Dukagjinit, zëvendës ministre, nëse mundemi na tregu pak më shumë ndoshta rreth pronës së manastirit të Deçanit që e përmendët, a ka pasur ndoshta koordinim edhe me komunën atje, sepse kemi pasur se qëndrimet e komunës së Deçanit janë që asnjëherë nuk do të zbatohet vendimi i kushtetutës i cili parashet kalimin e pronave në pronësi të manastirit të Deçanit. Da keni pasur takime ose a është diskutuar edhe me ta? Përshëndetje, jam Venari Sufi, gazetar nga TVN, kam një pyetje për ministrin Rizvanolli. Zërrejës tashmë për i kërkuat që t'i këthen paratë të cilat i kam paguar qytetarët për rrimën në pjesën veriore të Kosovës. A këni pasur në dështë ndo një diskutim me Zërrejën dhe a mund t'i indikon kjo në aspektin financiar dhe nëse mund t'a tregoni si është a këni marrë ndoshta edhe informacione se si është duke u vepruar në aspektin e pagesës së energjisë elektrike në katër komunat e Mitrovicës së Verit. Faleminderit. Ka pyetje tjera? Rregulli, faleminderit. Zonja Thaçi, kjo çështja e kushtëzimit me zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese në rastin e manastirit të Deçanit ka qenë një çështje që publikisht shprehur nga aktorë të ndryshëm ndërkombëtar disa herë, madje shumë shpesh. Dhe është një gjë që ka qenë e ditur. Ne e dim që çështja fillon digjerisht nga marrveshja mes AKM-s dhe manastirit të vitit 2009 dhe për nga fillon e një proces gjithësor, ku ka pasur mundësi që të kontestohet edhe të ketë ndoshta një rezultat tjetër deri në vitin 2016. Është e qartë që i tërë procesi dhe vendimi është i çuditshëm edhe i padrejt, por në fund të fundit është çështje sundimit të ligjit që është vendosur për këtë arsye si kriter i pa negociueshëm nga Këshilli i Evropës. Prandaj edhe qëndrimet tona, edhe qëndrimet e komunës dhe gjithë aktorëve të tjerë kanë qenë publike dhe ky vendim i vështirë është vendosur që të mirët për të mirën e Republikës së Kosovës që të ecet më tutje me antarësimin në Këshillin e Evropës, që është një ndër organizatat kryesore që Kosova ka synim të antarësohet dhe që hap rrugën edhe për të tjerat. Kur për them për bashkimin evropian, nuk është vetëm në kuptimin që kemi një argument shtesë pastaj, por nuk mund të bësh antar në bashkimin evropian pa pasur pa qenë palë e konventës evropiane për të drejtat e njeriut. Ju e dini që ne aty kemi bërë një adoptim të njëanshëm, por kjo nuk mjafton për bashkimin evropian, duhet të jemi palë. Prandaj është një rëndësie të veçantë antarësimi në Këshillin e Evropës dhe besoj që për këtë pajtohen të gjithë. Faleminderit shumë. Aqyqimi i gjykatës kushtetuese nuk paraqet ndonjë kërkesë ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës. Megjithatë, presim që ZRE-i si institucion përgjegjës të marrë vendimin në bazë të këtij gjykimi, por edhe të japë sqarimet për mënyrën se si duhet të zbatohet ky vendim në praktik, duke qenë se aktualisht ka shumë pikpyetje në këtë aspekt. Përderisa ne si qeveri jemi duke analizuar implikimet potenciale që zbatimi i vendimit do të mund të ketë. Mospagesa e energjisë elektrike nga konsumatorët në komunat veriore dhe rrjedhimisht nevoja për të ambuluar këtë hendek për hir të ruajtjes së sovranitetit, pa dyshim që ka qenë shumë e padrejt dhe bare rënd financiarisht për të gjithë ne të tjerët qytetarët të Republikës së Kosovës që kemi paguar energjinë elektrike dhe që kemi paguar tatimet. Që ka është sigurisht
si edhe shumë probleme të tjera të trashëguara, edhe këtë problem të së kaluarës dhe pasojat e ti, do të duhet t'i adresojmë të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës së Bashku, por çfarë është më e rëndësishmja në temën e pagesës për komunat veriore, është që ky problem tani më është zgjidhur. Një problem që për 23 vite në ka kushtuar 348.5 milion euro, dhe në vitet e fundit edhe në ka rezikuar kyqen dhe antarësimin në Asociacionin e Operatorve të Transmisionit Evropës, ENSOI, tani më nuk është, tani më është zgjidhur. Kjo është një prej arritjeve kyqet të qeverisë tonë në sektorin e energjisë, mirë po edhe në vendosje të drejtësisë dhe në vendosje të sovranitetit në atë pjesë të vendit. Sa i përket mbarvajtjes në këtë proces, në zgjidhjen në praktik, çfarë është më e rëndësishmja është që nga 1 janari për furnizimin atje, për nominim të kërkesës, për furnizim, për blerje të energjisë, për sigurim të energjisë, përgjegjësi e ka marrë kompania Elektrosever, që do të thotë që borxhet kanë një adresë, që do të thotë që është janë dalur devijimet nga sistemi elektroenergjetik evropian, që në një farë mënyre janë vjedhje e energjisë nga sistemi evropian, e për të cilat është dashur kemi pasur borxhe të paguajmë si shtet, dhe kjo çështje tani më është zgjidhur, pavarësisht se për konsumatorët në teren mund të ketë ende pikpyetje se si do të shkojnë pagesat e të tjera. Këto janë çështje teknike, të cilat janë për furnizuesin të zgjidh, sigurisht në bashkëpunim edhe me kompaninë e distribucionit, edhe të transmisionit, edhe regulatorin e energjisë. Zëvendës ministre, edhe një pyetje që nuk u marr përgjigje. Si ministri, ndoshta a keni pas qoftë edhe biseda për takimin, për fotografin që është bërë publike javëve të fundit mes Milan Radojčićit, i cili është i kërkuar nga Interpoli, dhe ambasadorit të Serbisë në SBA, Marko Gjuricit, ndoshta a keni kërkuar qoftë edhe prej ndërkombëtarëve, se nuk është se kemi parë qoftë një qëndrim e patëm të kryeministrit, por ndoshta si ministri e punëve të jashtme, e cilat kanë qenë punët që i keni bërë, ndoshta edhe për të kërkuar ndonjë llogari, themi kështu, apo përgjegjësi qoftë edhe nga ndërkombëtarët për një fotografi të tillë që shfaqet. Po, të falenderoj për pyetjen. Ne llogari e përgjegjësi pse ambasadori i Serbisë në SBA takohet me një terrorist dhe kriminal nuk mund të kërkojmë nga partnerët tanë ndërkombëtar, por sigurisht që e kemi ngritur si shqetësim në takimet tona me partnerët tanë ndërkombëtar, qofshin ata të deleguar si diplomatë në Prishtinë apo edhe kur ne kemi qenë jashtë vendit. Dhe po, kjo është çështje që ngritet, ashtu sigurisht se e ka ngritur edhe kryeministri. Për detajet e bisedave nuk mendoj që është korrekt që takimet e mbyllura ti flasin në publik, por është një çështje që është ngritur.